Edhe halva gati është në mojë gjyre në duhur, pra e kemi përzi regullisht. Nga kuzhina në Irit, sot kom vendos me përgatit një halva shumë qeshme, mbasi edhe nota e kurban bajromit. Allahu ja pos pranu agjerimin gjithve, neve pra që keme agjeru, ishala na pranohen lutje tona, sot është për një ditë shumë e madhe për neve edhe nota kurban bajromit, përbërse që na nevojitin janë për shërbetin 300 ml ujë, një gotë e 200 ml me sheqer, si dhe një sheqer vanile. Për halvën tashti na nevojitën pra 6 lukë të gjelës plot me mil, 100 gram gjalp, 50 ml me vaj. Këta e në përbërse që na nevojitën për halven. Shumica e motrave, si gjithmonë për komente që shkruin, ato e din shemblë që thujnë ha nuk është nota modhe, nuk na nevojitën të përgadit halve, une nuk e dëtëroj asë kanë me përgadit, une e përgaditi për vetën time, që shë kemi pas zakon gjithmonë gjyshe, katra gjyshe të parë tonë, kështë që nuk e ndryshojna që shë kemi pas gjithmonë, sepse tashtë i ka ndalë edhe sa ligjin për qesin, jo qesim, jo s'qesim, ne vazhdojna me ato tonën që shë jemi rritë pra si kur gjithmonë. Pra e morim tashtë gjalpen e hedhim ne t'i kanë, edhe 50 ml me vajë. Gjithmonë kemi pas adet për notat më dhoja, normal lutjet e namazin që bojnë ato dihet që na për ketë neve muslimanve dhe kemi obligim, ato i dina krejt, a më halëve kemi qitë gjithmonë, ose ndoj rëzik, Allah në arrujt që kam pështu shemë, ndoj ndeshi, ose qëfar do qoftë, ose për qefi, nuk do më thonëve që më notëm të modhe me qitë halëve, kujna i pëlqen të ashtë e qatë edhe për qefi. Kështu që gjithmoni kemi qitë edhe kemi me vazhdu me qitë deri sa dhe desim, me që shumë i rritë ashtë. E shkrina gjalpën. Pasi që shkri edhe gjalpa, të ashtë e morim milin. Edhe e përzina me vajnë edhe gjalpën. Edhe përzina pandër prej pra deri sa të merë në gjyren halva që është ne dëshirojmë. Dikush ka që e pra në gjyren matë qelt me pas, dikush matë më shelt. Si kurse une pra, gjithë mund për qenë gjyra më konë ma e mbëllt ju me qenë halvja edhe shumë e qelë. Përzina, pa dhe visat e mërë ngjyren që dëshirojnë e halva. Në unën tjetër e morim një bakal, hevim ujnë, sheqer vanilën, unë e shërbetin për halve nuk e zi asë një hera, kështu që delë perfekte, e morim edhe sheqerin, edhe me tërë të dorës e përzina të qirin që të prejtët pro sheqerin dhe visat e tjetët edhe halva. Edhe halva gati është në mojë gjyre në duhur, pra e kemi përzi regullisht. E ka mua edhe halva ketë në gjyre, të ashti e nalim shpëretin krejt. Edhe aqesim shërbetin që mos të na përvluhën durët, mos sërpi pra, e nalim njërë krejtë shërbetin. E marrim në unën tjetë pra edhe shërbetin, edhe me telët e dorës e përzina shpejt e shpejt halën.
shkojmë pra edhe luqën pra nëse kemi për luqë halve s'ka ka këtë është të fi dhe shikoni bojt një halve me të vërtet perfekt dhe që shkrihet në bojt shikoni paper bëhet të mirë qëtë njësa mirë që shkopët është të prej t'i gondë njësa mirë dhe basë e kemë përblu të ashtje në olim plak shpërretën edhe halva ashtë gati porim një pjot edhe halven mundeni me dekoru që është dëni jo se pas qefit tuaj mund pëlqen me lug mas shumë dhe me qit lug lug pra në pjot mundeni me shtri krejt në një tepsit vogël që është dani jo me të vërtet del shumë e mirë që bashkë si kurse misiri, ne i thonë misir ka ona i stogut ka tjera të vendet kësos kam dhe gjush i thonë vedim që është të del që duhet gjithmonë me pas pak ujë afër që kur deli mirë pra produket edhe halva ja vlen ta provoni del shumë e shishme me të vërtet shkrihet në gojë edhe një herë nëse provoni lumshin durt e ju beft mirë Allah na post pranu ditën e sodit të agjerimit lutjet tona pa fund mja uru kur ban vajromi nuk ban sepse pa u pre kur boni pa u fol namozi i kur ban vajromit kështu që në receta tjera, ja bëj urime, bajromi gjatë është. Juve falenderoj për çdo pëlqen të recetat mija, faleminderit për komentet e bukura, ju lumshin gjitha motrave durt për përgatitjen e baklavave, sepse qaqë shumë foto, mi keni dërgu që au kom postu pra, ju bëfshin mirë gjithmonë nga tufshit, vetëm për gëzime në familje tuaja, nga kuzhina njerë, gjithë e më njerë, eri në recetën e radhës. Miru pofshim.